13 shkolla në veri të vendit nuk do të hapen gjatë ditës së hënë për të zhvilluar procesin mësimor. Ministri i Arsimit bën me dije se shkollat ndodhen kryesisht në zonat e thella malore, si në Pult, Shalë, Shosh e tjerë. Ministra e Viskushit thekson se po punohet me strukturat arsimore në qarkun e Shkodrës dhe me njësitë vendore për të rikthyer normalitetin në këto shkolla. Gjatë sejntes dhe të premtes, për shkak të motit keq, mësimi u ndërprer në 56 shkolla, pjesa më e madhe në Lezhë.